Një, 10 vendet më të varfra në botë. 2. Botëria është një vend I madh dhe I ndryshueshëm, me vendet që variojnë nga të pasur deri të skamja e madhe. 3. Në këtë video do të flasim për 10 vendet më të varfra në botë. 4. Ka disa faktor që përcaktojnë varfërinë, si mungesa e infrastrukturës dhe arsimimi I dobët. 5. Le të nisim listën tonë me vendin e 10, Burundi. 6. Burundi është një vend I vogël në Afrikën Lindore dhe ka një ekonomi të bazuar kryesisht në bujqësi. 7. Por, mungesa e stabilitetit politik dhe konfliktet e vazhdueshme kanë shkaktuar një nivel të lartë të varfërisë. 8. Vendin e 9 e zë Republika Demokratike e Kongos. 9. Ky vend I madh afrikan është I pasur me burime natyrore, por është I shkëputur nga luftrat civile dhe korrupsioni. 10. Vendin e 8 në listë e merr Malaj. 11. Malaj është një vend I vogël në Afrikën Jugore me një ekonomi të bazuar kryesisht në bujqësi. 12. Por me klimën e paqëndrueshme dhe sëmundjet e shpeshta, varfëria është një problem I madh. 13. Në vendin e 7 vjen Mozambiku. 14. Mozambiku është I njohur për burimet e tij natyrore, por varfëria është ende një problem I madh për shkak të mungesës së infrastrukturës dhe arsimimit. 15. Në vendin e 6 është Guinea. 16. Guinea është një vend I pasur me burime natyrore, por është penguar nga stabiliteti politik dhe korrupsioni. 17. Vendin e 5 e zë Eritrea. 18. Eritrea është një vend I izoluar me një ekonomi të varur nga bujqësia dhe minerat, por mungesa e lirisë dhe e drejtave të njeriut ka sjell varfëri. 19. Në vendin e 4 vjen Madagaskari. 20. Madagaskari është një vend I bukur me lloj-llojshmëri të madhe të biodiversitetit, por mungesa e infrastrukturës dhe arsimimit ka sjell varfëri. 21. Vendin e 3 në listë e zë Burkina Faso. 22. Burkina Faso është një vend I vogël në Afrikën Perëndimore, por mungesa e stabilitetit politik dhe arsimimit ka sjell varfëri. 23. Në vendin e 2 është Sierra Leone. 24. Sierra Leone është një vend I pasur me burime natyrore, por është I shkëputur nga luftrat civile dhe sëmundjet. 25. Dhe vendin e parë në listën tonë e merr Somalia. 26. Somalia është një vend I shkëputur nga luftrat civile dhe pirateria dhe ka një nivel të lartë të varfërisë. 27. Këto janë 10 vendet më të varfra në botë, por është e rëndësishme të kujtojmë se varfëria është një problem global. 28. Është e rëndësishme për të gjithë ne të punojmë për të përmirësuar kushtet e jetesës në këto vende. 29. Kjo mund të ndodhë nëpërmjet ndihmës humanitare, investimeve dhe politikave të drejta. 30. Asnjë njeri nuk duhet të jetë I detyruar të jetojë në skamje. 31. Kjo është për të çdo ndarjeje politike ose gjeografike. 32. Secili prej nesh ka përgjegjësi. 33. Le të punojmë së bashku për të ndryshuar botën. 34. Le të ndihmojmë ata që janë më në nevojë. 35. Le të marrim pjesë në luftën kundër varfërisë. 36. Le të krijojmë një botë më të mirë për të gjithë. 37. Sepse në fund të fundit, kjo është çka na bën njerëz. 38. Këto janë 10 vendet më të varfra në botë. 39. Por kjo listë nuk është një dënim. 40. Është një thirrje për veprim.